Gjykata e Lezhës ka dënuar me 12 vite burg Simon Gjokën, 38 vjeçarin nga Miloti, i cili fillimisht u arrestua për vjedhje baktish, ndërsa gjatë hetimeve u zbulua se kishte patur marrëdhënie me një vajzë të mitur. Ai u gjet fajtor për veprat penale, vjedhje e kryer në bashkëpunim dhe marrëdhënie seksuale me të mitur. Dhe prokuroria kishte kërkuar dënimin e tij me 18 vite burg, por përfitoi nga gjykimi i shkurtuar dhe do të vuajë 12 vite heqje lirie. Ashtu si edhe në momentin e arrestimit, edhe gjatë gjykimit të çështjes, 38 vjeçari ka mbajtur qëndrim mohues në lidhje me akuzat e ngritura ndaj tij, por referuar dosjes hetimore është arritur të provohet se ai ka kryer vjedhjen dhe ka abuzuar seksualisht me vajzën e mitur. Në dëshminë e 13 vjeçares, të marrë në prani të nënës dhe psikologut, ajo e ka pranuar se kishte lidhje me 38 vjeçarin dhe se gjithçka kishte ndodhur me dëshirë, siç është shprehur në hetim. Ajo ka shtuar se Gjoka e kishte prezantuar me persona të tjerë, çka fillimisht ngriti dyshime për shfrytëzim për prostitucion. Në telefonin e të miturës u gjetën foto intime që ishin dërguar të pandehurit, i cili kishte marrëdhënie miqësore me nënën një grua që shiste qirinj para kishës së Shnanot në Laç. Simon Gjoka u arrestua në shkurt të vitit 2025, pasi hetimet zbuluan se ishte përfshirë në vjedhjen e baktive të trasha në fshatin Gajush dhe zona të tjera përreth. Gjatë përgjimeve dhe ekzaminimit të telefonit të tij, policia konstatoi komunikime komprometuese me të miturën, çka e çoi më pas në zgjerimin e hetimeve dhe ngritjen e akuzës së dytë.